Edhe pse i rrethuar si zonë krimi me polici dhe inspektor të Inuk, kompleksi jo në Vlorë destinuar për të shëmbur me tritol, nuk i ka shpëtuar vjedhjes. Madje jo vetëm që malli i vjedhur në këtë rast sistemi elektronik i ashensorëve të kompleksit ka çarë rrethimin, por policia madje se ka reflektuar as në komunikatën ditore, ndonë se e ka konstatuar këtë vjedhje. Denoncimi ka ardhur edhe një për inspektorëve të Inuk, i cili është pezulluar nga detyra duke mos i marrë në konsiderat deklarata. Pronarët dhe familjarët kanë denoncuar se është vjedhur dhe më pas shitur për 15.000 euro truri elektronik. Pamjet e siguruara nga Ora News nëpërmjet fotove të realizuara pak pas ngjarjes, duket qartë se si është kulur gjithë sistemi dhe më pas është duhur. Banorët e përforcojnë më shumë denoncimin me faktin se sipas tyre, që prej pas ditës së djeshme e më pas, nuk janë lejuar më të shkelin në ndërtesë për të marrë gjërat e tyre. Dyshimet e tyre flasin për një shitje të aparaturës së vjedhur, ndërsa vetë policia dhe Inuk mohojnë një fakt të tillë.